Raport Televizion u fut ditën e sotme ekskluzivisht në ambientet e spitalit COVID-4, i cili është gati për të pritur pacientët e prekur me koronavirus. Në këtë inspektim, na u bashkua zëvendës drejtoresha e QSUT-s Daniela Nika, e cila shpjegoi se si do të funksionojë kjo strukturë spitalore, e cila ndodhet në zonën e Kasharit në ambientet e një ish universiteti privat. Për momentin ky spital ka kapacitete rreth 110, por hapësirat janë edhe më të mëdha në rast nevoje, besoj që në bashkëpunim me ministrin mund të shtohen kapacitete deri në rreth 140. Si fillim u mendoa që ky të ishte një spital konvalescence, një spital ku pacientët që përmirsoheshin pranë spitaleve të tjera COVID, të mund të kalonin këtu për të në gjendje më të përmirësuar për të marrë ato shërbimet e fundit para daljes të plot nga spitali. Por duke parë rritjen e shtrimeve spitalore dhe tendencën e shtuar të infektimeve, u mendua që meqense këtu kishim një sallë kaq të madhe, shumë të përshtatshme për të bërë një terapi intensive dhe semi intensive, të përgatiteshin pra të rriteshin kapacitetet dhe për terapi intensive, dhe siç mund të shihni këtu kemi 10 shtretër për terapi intensive dhe semi intensive. Vetëm kjo zonë është për terapi intensive. Vetëm kjo zonë është. Në hyrjen kryesore, nga e djatha, ndodhet edhe një sallë kirurgjikale e cila sipas doktoreshës Nika do të shërbej për ndërhyrje kirurgjikale të vogla për të ardhur në ndihmë mjekëve dhe infermierëve të këtij spitali. Nisur nga rastet e rënda në spitalet e tjera COVID, në këtë njësi, dritaret e dhomave të pacientëve janë të pajisur me kangjella, të cilat do të parandalojnë aktet ekstreme në rast rreziku. Në fakt, po ta shihni në dhomat e pacientëve, ne aktualisht kemi vendosur, mund t'ju shoqërohet tek dhomat e pacientëve, po. Kemi vendosur hekura, dhe presupozohet që sidomos në këtë kat pacientët do të jenë në nën trajtim intensiv, pra me respirator, këto janë dhoma personeli. Po. Dhe meqense këto do të jenë dhoma ku pacientët do të jenë kryesisht të shtrirë, është menduar që siç mund të shihni, po, janë të vendosura pra hekurat. Janë të vendosura hekurat. Sa u takon kapaciteteve në radhët e bluzave të bardha, zëvendës drejtoresha e QSUT-s tha se do të jenë 120 infermier dhe 20 deri në 30 mjek që do t'u vinë në ndihmë personave që do drejtohen drejt këtyre ambienteve. Aktualisht ne kemi përllogaritur, të themi, sa burime njerëzore i duhen kësaj strukture spitalore, qofshin ata infermier, mjek, staf ndihmës. Dhe të gjitha këto informacione janë dërguar Ministrisë së Shëndetësisë dhe operatorit, të cilët po na ndihmojnë pas kryerjes së konkurseve për katse, qoftë tek platforma Infermier për Shqipërinë, dhe po na ndihmojnë për përcaktimin, të themi, të emrave konkret të personave që do të jenë të emëruar në këtë strukturë. Nuk e keni ende kuptimin e fjalës numër jo, të saktë. Jo, domethënë numrin e kemi, siç ju thash, janë rreth 120 infermier të parashikuar rreth në mos gaboj 20 apo 30 mjek. Veç kësaj strukture, spitali do të ketë edhe rreth 200 sanitar, barela mbajtës dhe shofer. Në dispozicion të COVID-4 do të jenë dy autoambulanca, njëra që do të lëviz në teren dhe tjetra e gatshme për spitalin. Ushqimi dhe lavanderia në këtë spital janë varësitë e QSUT-s, ndërsa zëvendës drejtoresha Nika tha për Report Televizion se nuk do të lejohet ushqimi nga familjarët, siç ndodh sipasaj edhe në vende të tjera të botës. Për pacientët, do të përdoren dieta 3 për të sëmurët infektiv dhe dieta 12 për diabetikët. Në spital ka edhe një farmaci që, si pas doktoresh Nikës, do të shërbej për të gjithë pacientët, ndërsa shtoj se, pavarësisht disa akuzave nga qytetarë të ndryshëm, ka vite që nuk blien medikamente jashtë spitaleve. Tre katet e para të këti spitali janë për pacientët në gjëndje më të rënduar, ndërsa dy katet e sipërme do të shërbejnë si konvalishens, pra do të rinë pacientë që janë në gjendje të mirë shëndetësore.